Nga tjetër, duke par fotografit e kolegeve dhe kolegeve tuaj që humbën jetën në këtë përpjekje, më duket vend i dur për ta përsëritur një angazhim që mbase e keni dëgjuar, mbase nuk e keni dëgjuar, e kam marrë qysh për para ditës zgjedhjeve, që vendimin e parë të qeverisë së re, ne do t'ja kushtojmë atyre që i quaj me plot fëmijët Republikës, që do të vajzat dhe djemët e të gjithë njerëzve që i kanë shërbyer qytetarëve, që i kanë shërbyer shtetit dhe kanë rënë kryedetyrës, dhe sigurisht që fëmijët e të rënve në kryedetyrës me zbluzat e bardha nuk do t'jenë vetëm, pasi me këtë ligj të ri që ne do të miratojmë për ta deri në ditën e daljes së tyre të pavarur në jetë, do të kujdeset Republika e Shqipërisë në mënyrë të posaçme. Prandaj është koha që jo vetëm të nderojmë këta njerëz të mirë edhe profesionist të përkushtuar me titullin e dëshmorit, por të marrim përsipër të kujdesemi për fëmijët e tyre, në mënyrë që bashkëshortet e tyre të mbetur pa bashkëshort apo bashkëshorte si rezultat i rënjes në kryedetyrës, mos kenë vetëm certifikatën e varur në mur dhe atë pensionin krejt modest për një jetë të humbur që nuk kthehet më dhe që është më shtrenjta gjë e humbur për ta për të gjithë jetën, por edhe një mbështetje të vazhdueshme, konkrete dhe të pandërprerë për fëmijët deri ditën kur fëmijët të dalin të pavarur në jetën e tyre. Nga ana tjetër, kjo është dita edhe për të thënë që ne nuk do e kishim dalë dot. Jo si që ja kemi dalë dhe tani, po as shumë pak se sa kaq, nëse nuk do të kishim investuar me të gjitha forcat, edhe pse jo të mjaftueshme mundësitë tona, për ta ngritur në një nivel tjetër sistemin tonë shëndetësor, për të ngritur në një nivel tjetër spitalet, për ta ngritur në një nivel tjetër pagën e mjekëve dhe të infermierëve, sidomos, dhe për t'ju krijuar në radhë parë infermierëve dhe infermierëve jo vetëm kushte më të mira pune, por edhe atë parakush domosdoshëm që ju e dini shumë mirë ka munguar për vite e vite të tëra, siguria e vendit punës, marrja e vendit punës sipas meritës dhe mbajtja e vendit punës sipas drejtës. Dhënia fund e një historie të tmerrshme, futjesh e nxjerrjesh nga puna të infermierëve për qëllime që nuk kanë pasur lidhje me përmirësimin e sistemit dhe të shërbimit, që nuk kanë pasur lidhje me aftësitë dhe me meritat e gjithë secilit. Ka luajtur dhe ajo një rol
shumë të rëndësishëm, dhe sot, pasja e një armate, bluza është bardha, të infermierët e infermierëve, që është një armate respektuar, ku asnjë individ nuk kërcënohet në vendin e punës për shkak të bindjeve të veta politike, apo për shkak se dikush tjetër, përmes një njohje, ose përmes korrupsionit, mund të vidhet i zërë vendin sa hapi mbi syt, është një aset i jashtëzakonshëm, që ka qenë një garanci e madhe qysh ditën e parë të kësaj lufte, dhe që është një garanci e madhe për ta përfunduar këtë luftë me sukses. Dhe ana tjetër, unë duhet ju them përsëri dhe sot, kur zgjedhjet kanë mbaruar, që rritja e pagës së infermierëve dhe infermierëve ka qenë e konsiderueshme, por e pamjaftueshme. Kështu që angazhimi ynë për të arritur pagën brenda këtij mandati të ri që fillon në shtator dhe hap pas hapi 40% akoma është një angazhim që mbetet dhe të cilin ne do ta përbushim 100%.